Çfarë presin Shqiprin, çfarë presin Shqiprin nga kjo ditë më tej, zonja Gjone? Në fakt, ky është fillimi i një procesi, një fazë të re, ku është një proces shumë sfidus për të gjithë ne, dhe sidomos një përgjegjësi e madhe është për qeverinë, për majorancën, për opozitën, për shoqërinë civile, ku do të na duhet të ndërmarrim shumë hapa dhe procese për të plotësuar ato të cilat do të jenë si kuadër negociator për kapituj specifik. Ashtu si që e përmëndët, tashmë ato janë 35 kapituj, apo me metodologjinë e re, ato janë të vendosur të bashkuar në 6 grupime të mëdha, ku nëse më përpara për vendet e mëparshme, atyre të cilët kanë kaluar këtë proces më herët, janë hapur kapitujt e parë si kapitulli 23 dhe 24, të cilët janë kapituj që mbyllen gjithashtu të fundit, për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, me metodologjinë e re, do të hapet i gjithë ai që konsiderohet grupimi apo klasteri i parë, ku përfshihen njëkohësisht dhe kapituj të tjerë. Kjo është pozitive, por nga ana tjetër është dhe sfiduese. Pozitive është sepse hapen njësër procesesh, njësër kapitujsh në të njëjtën kohë, dhe do duhet që ne të kemi mundësinë, pra kemi mundësinë për të vijuar procesin me të gjithë këto kapituj. Dhe nga ana tjetër kemi përgjegjësinë se do të na duhet të kryejmë njësër procesesh paralelisht. Pra jo vetëm thjesht me dy kapituj të rëndësishëm 23 dhe 24 si kapitujt e reformës në drejtësi, kapitujt për luftën kundër korrupsionit, kundër krimit organizuar, për të drejtat e njeriut, por njëkohësisht edhe njësër kapitujt të tjerë që lidhen me pjesën e procedurave të prokurimit publike apo tregtisë së lëvizjes së lirë të mallrave dhe njësër elementesh të tjerë që i përfshin pikërisht këtë klaster i parë.